Jemi këtyre në pjesën e dytë të programit, sigurisht që do vazhdojmë të ndjekim takimin e Kristos edhe Anës. Deri në këtë pikë komentuan për pjesën e parë të takimit të tyre, po Kristo thotë që situata rregullohet në pjesët e tjera të takimit, ku Kristo është çliruar pak më tepër. Kështu që shkojmë një herë tek pjesa e dytë e takimit. Pa më bukur këtë. E bukur, po pak mjegull, ashtu si ti. Po, besoj që ti je një diell edhe ke për ta shkrirë mjegullën. Është vështirë të depërtosh te mjegulla që je ti. Jam mjegull. Edhe mjegulla të bën të devijosh nga gjëja. Po, kjo varet edhe nga ndriçimi që je ti. Nga sa do ndriçim të ketë, mjegulla zon ndriçim fort në fakt. Mjafton që ke ndriçimin edhe kjo gjë do funksionoj të punë. Në fakt, kur jam me ty në backstage ose kështu kam biseda shumë interesante. Ti je shumë i lirshëm edhe shikoj që impostohesh kur janë kamerat. Pse? Është pak kjo pjesa, por që sa vjen e porgullot, edhe do jem unë 100% si jashtë, si brenda. Shpresoj se aty jashtë je shumë i mirë se sa këtu. Varet nga energjia që m'japin njerëzit, ashtu është edhe sjellja ime ndërkohë. Pse nuk më shikon në sy, po devion gjithkohës? Jo, sy t'i shikoj, por si që thash, buzët dhe tua më përqenj shumë. Me treqin me shumë, faktikisht. Dhe pse nuk më shikon? Po tani. Tani po. Me më shikon sy dherë në fund të takimit. I ke shumë burë, qera fjallë. Qeke? Asë që edhe tjesht, më më shikon gjithë dhe gjithë. Ti jeton vetëm këtu në Tiranë? Me motrën edhe mamin. Që ke marrë dhënien me motrën? Ka marrë dhënien më të mirë nga gjithë. Ke diçka dhe buzët mund të fshi? Çfarë kam? Nuk di, diçka të parë, tani jemi okej. E shikon që si aq i urtë sa them unë? Deri diku, si jam i urtë. Cila do ishte gjëja më e madhe që ti do bëje për një femër, rasti konkret për mua? Do vjet shkoja dorën, besoj. Ua, po kjo gjë më normale që mund të bësh, ma? Me DNA-n e familjeve, normalisht. Tradicional. Tradicional. Deri në vdekje. Po. Mirë, më pëlqen. Mendoj edhe atë pjesën e familjes tënde, normalisht un kam motër vet, kështu që s'kam se prap. I dashuroj meshkujt të cilët e trajtojnë femrën që ka në krah me të njëjtin respekt. Pa. Që respektojnë femrat e familjes së vet. Edhe kjo është gjithmonë e bukur. Femrën e trajtoj gjithmonë sikur të jetë një princeshë. Sa xheloz je ti? Si e përballon nëse shikon femrën që ke qef duke u puthur me dikë tjetër? Shikoj, të them drejtën, nuk është që jam shumë xheloz. Thjesht jam territorial. Si xheloz? Më pafshim. Jam. Do mashkull xheloz dhe pik. Nuk të dua. Do thoja territorial, kështu që pse s'më ngjove deri në fund. Për ty mund të bëj gjithçka, jo vetëm xhelozin, ëh. Pse kam unë diferent nga gocat e tjera deri tani? Më ke dhënë mundësinë që të të njohë më shumë. Edhe pse, kush t'ia jep mundësinë të më thënë t'i bën gjithçka? Jo, thjesht edhe pëlqimi është më i madh për ty. Sa e skuqur hunda, pinak. Pinak, tani edhe nga ftofti normalisht. Është ta ke ftoft? Jam veshur trash. Po, qështë po mundohem të të mbaj pak më trash akoma. Si? Që t'jesh me sigur. Pse ti mendon se duke pasur ngrotun ndihemi shumë siguri? Po. Jo. Ja? Që të bënd të të ndjesh sigurin? Ora? E, dhe mos më lesho shkurë. Mirë, interesante edhe kjo pjesë e dytë e takimit, megjithëse në një moment Ana duke sikur doje të lihe takimin, të ikje fare, të lihe përgjysëm, por ma shpjego pak ishte në formë shakaje kjo që bëre, apo si një formë mesazhi për t'i thënë Kristos jepi drejtim, ose ndryshe unë ika, nuk jam këtu. Ishin të dyja dhe ai që ishte në takim me mua e di, ishin të dyja dhe doja ta lija, po dhe doja t'i jepja një mesazh, po dhe doja ta shkundja një cik sepse ishte shumë gjumë. Se shumë sen e paske dash. Me shumë emocion. Thjesht nuk doja ta trembja direkt që ti thosha jam xheloz edhe po gjeja të fjalën më të bukur, më të mirë, territorial, sikur thash. Ideja është Kristo që ca gjëra duhen vënë pikat mbi i dhe të shpresh karakterin tënd ashtu siç ti je, se në fund të ditës ne nuk nxjerrim as nuk qëllosim asnjë gjë.
Patjetër. Duke u munduar të devijosh nga gjëja. Trego vetëm për atë që je, po. Falza më që po ndërpoj, po. Është takimi i parë Tina, normal duhesh me kuptu edhe temën e on se ka emocione. Rusha, unë kuptoj që ti ke pëlqim për të, mund ta zgjedhësh takim për dalë. Nuk është që kam pëlqim, po ndrosh unë ti po kam shumë nga mashkulli për dalë takim të parë. Ka pas emocione dhe s'po mundet më shpreh halo. Emocionet i kam justifikuar në 4 minutë, që nuk mund të justifikoj gjatë gjithë kohës emocione. Duhesh me kuptu me ne. Ska lidhje. Ska lidhje se takimi i parë është halo ku ambient Pa tjetër se po është, normal emocionet çdo kush i ka. Po fakt e din, e njeh e ka pa dhe nga... Lo të dhe ana, po edhe të jo në të emocione. Urdra? Mund të bëjnë pëtja? Ablendi, u kam një pyetje, ti pëse ndërhyn ka shumë takimin ti? Jesh përqen ti. Pse? A, përqen ju. Na, Bledi, na, Bledi. Ua, Bledi. Sa i sigur Bledi? Edhe unë, faktikisht, isha në këtë rast. Okay, çfarë do bëjë ndryshe ti? Mund ta kuptoj Kristën, domethënë që mund ta ketë pak atë si po një pjesë bllokazhe si fillim, po me shumë shpejt besoj që do ambientohesh atë dhe ishte shumë i lishur te Maxa, jo. Deri diku. A deri diku. E di se si është si tipe dhe e di që nuk flet, domethënë atë që e ndjen e thot gjithkohës, nuk i bie nga Kina. Po ta shpreh drejt, ashtu siç e ka. Po më fal, po ti shet në vendin tim, çfarë do bëje? Do shprehesh shumë lirë. Do ai ka mënyrën, do ka mënyrën atij të shpreh. Nuk e ula poshtë. Nuk do thotë që një njeri që nuk e ngre zërin, nuk di të flas. Nuk e ula poshtë, secili e ka metodën e vet si si flet. Okej. Do shtë edhe Ana nuk ishte dha që zonë ta dietë nga vetja. Kur e keni njëri, kur e keni njëri, do të thonë që kanë shumë pëlqim unë për vete. Këtë rast do të shaboj gjithë cilin tat që i ka për qafë, do të bëni. Se çfarë bërtë për pëlqimin ton më të madh? Po, pra për zonë edhe unë e kam të kërësit. Po për anë, që do bëje për mua? Nëse do ishen ta kem një pytje specifike që ti do të bëje mua. Gjithka, do mundohesha gjithka të zbuloj edhe më tepër, edhe më tepër, edhe më tepër të dika ti. Një pytje specifike, nuk e ke momentalisht për shumë? Pjesa e familjes. Që ti e ke cek pjesën e nënës. Edhe mua më intereson ta di këtë gjë. Tash ti të intereson më njëftë anën apo? Po përderisa un pyes edhe për çështjen e familjes, do të thonë që më intereson gjëra shumë më të thellë. Ha, ka dëshirë. Ka dëshirë. Ja, është çështje tjetër, ka mos ka dëshirë. Ajo është përgjithësi do ta jap utkop tani. Ke dëshirë të dënjosh një vajzë, të të rreqet, të pëlqen edhe përse do ta bësh për ta bërë për familje. Ja, do të jetë përgjithësi ana, ti do të shkruash për familje. Jo vetëm ti, ti do mbledhësh për familje. Ti do të jetë për familje. Etë fjalën tënde dua të di nga ana, nuk do të kishte një pyetje. Ka qenë 2-3 që ka cek, mëndaj. Perceptimi. Unë do të vlerësoja faktin që do përpiqet të ndërhyjnë të pak më shumë, sepse disa gjëra tek unë janë kështu të paprekshme, një ndërto është pjesa e mamit, dhe interesi që ai do të regonte për mua është vlerësim. Pavarësisht se unë e kam goxhat vështirë të flas, patjetër. Jam vetë bora, me përmendimin e jot, jo se mëlohet, jam vetë tip që i shoh gjërat shumë shumë më thellë. Mua pëlqeu këtë pyetje bëj kur ndalesh. Ka disa gjëra që unë njoh anën edhe ka disa gjëra që duhet të di. Atë pyetje do bëj, do vete do t'i ulemi çik këtu, mos të ulemi nëpër piano, nëpër gjëra. Ky që po bën është thjesht ofendim për çunin që jeni ai i ju dhe emra ime nuk tregon ka gjëra, anci ka gjëra si për shafim. Edhe Rusi ka që ulet ti në prerë, nuk ta kërkoj ai. Ose për të vishë ulet fakt në prerën time të pamë. Ma kërkoj tani ai. Qarë të dëgjoj do bëj dhe aji. Bravo, Bledi. A mo dhe Bledi jo pufje. A mo... Kristo Bezara të përgjën akoma, Ana po njësoj sa se ka përgjën. Efe, njo Ana. Efe, Mikela, se ndihën në këtë rrasë. Një komend, bora të të... Nuk e prita as pak mirë këtë moment, a? Jo, as pak mirë, se kjo zbën këshu për fokusin e ti. Pa pritur i doli, nga të doli kjo. Pështohen, pështohen. Po përqim në matë ma. Gjithë një. Po pra përqim, pra fokusi pak me i lartë të kun. Nuk po të nuk po i iris më tepër. Po t'i zbën, po t'i s'po bën azje, më kam ka që që të ankoj, mërbur. Efi, në kjo nuk do të thotë që unë më shprehem, edhe që se kam ne përqim. Jo, më shprehu sa të duash, po bën disi më tepër. Po ne s'kem për jaja, ke dy përqime dherë tani. Jo, më jo, nuk e për akuzon të ty që i ke reshtuar, ka tre, ka tre, ka të qëra, në të një përnë ka. Nuk ha i natë, nuk ha i natë. Nëse duha di shka ka marrë rapi dhe marrë rapi. Do një përqafim në grup? Unë në grup, jo zero, po deshe në grup mba e ti. Jo, unë në grup, jo i herë. Po, e pranoj. Efi, nuk do të thotë që edhe ti e vendos vetë me vetën tënde edhe unë për vetën ti me vetë. Po, pra, po. Që ose ti ke pëlqim me tjera edhe unë mund të shprej në i pëlqim që e ka, unë së mbaj. A, se e ka dhe unë një pëlqim më me të tjera. Unë nuk e ka një për vetën ti me. Gjithë se si së takimi jonë, apo këndi unë nuk më fokusohet dhe ty, po, veprimi jo, veprimi jo nuk më pëlqeu, farë, kjesht ati. Po përderi sa, unë e kam diçka ta them, e them, se më pëlqen edhe nga e them. Nga doli, më nga doli. Nga. Po ja ku e dëgjove, pra. Tani, e dëgjove, pra.
Ajde, zemna, i ajde, dhe me këtëja. Po ka stile për e bërë të një, po sa? Nuk me bërë nga e natë, si e shështë të një. Bledi, bravo, Bledi, bravo, bravo. Si e bëra këto djenë të lëmë për të dëshiruar dhe të shkretin fare, me plot kuptimin e fjallë, gjithë me ratë. Dhe i pare që thoni, njërë që thoni, ulluni në vëndet tuaja dhe... Okej, okay, përpara se të bëjmë një koment për këto përqafimet që ishin disë, tamam, disë për njëri tjetrin. Po Ariana, do ta komentojmë pak këtë pjesën që sapo ndodhi me këto përqafimet. Bruno shkon te Kefi, Ana është me Bledin. Ariana Maska. Kristo që rri aty. Që situata e takimit midis Kristos dhe Anës ishte aq e nder dhe aq e vdekur. Nga ana emocionale, sa ishte një humbje kohë që ta shikonim. Dhe normalisht, njerëzit fillojnë dhe përfitojnë nga kjo situatë, në mënyrë jo në sensin e keq fjalë, si që përfitoj Bledi për të shprehur pëlqimin e ti për Anën, duke lënduar Efin, Brunua përfitoj nga kjo situatë midis Bledi dhe Efit, dhe këshu do vazhdojnë. Dhe këshu ishte një zinxhir që në të vërtet ishte i bukur për të parë dhe për të dëgjuar, aq më tepër që qoj në përqafime. Mendimi jo, si? Për të ndier jo dhe aq, deri në një far pike. Jo, unë si spektator, të mirë, të pëlqej. Mendimi jo, Tarjan, edhe e respektoj, por që takim kisha goxha afrimitet, dhe më hënës. Me që të që je gjelos, kjo skena këtu, si të duk, që ndjesit të dha, se ishte përshimi jo të nëjma. Nuk më dha ndjesit mirë, nuk më dha spak ndjesit mirë. Nuk reagove, unë po të kisha përgjim kajtë matë për ty, në momenti që ti qohesh, përqafor një gocjet, unë do qohesh atë ndaloja, do të përqafoja unë, se pritë sekundë, përqafoja të jam sajtë tu. Shiko, a i me zi anë goj, unë duke fol me ty, a që i tërëmur është, jo të ngrija. Po ti thua se këtë përgjigje të Kristos, nëse do kthej kohën pas, do ta zgjidhe po prapë në takim? Jo, zemër, se tregon që nuk ka fare pëlqim, po fare. Qëllimi ishte momenti që pëlqimi ekziston, po ti rrin në vend, nuk ka problem. Do të thashë që Bledi nuk pëlqim për mua. Unë realisht prandaj i thash, pse po ndërhyn se më bëri përshtypje, ishte një ndër djemtë e vetëm që po komentonte dhe thash, ç'ne? Tha kam pëlqim për ty, e vlerësova dhe thash okay, po çojmë ta përqafoj dhe ishte qëllimi që vajta. Ishte gjë e qëllimit. Jo ta përqafoj, ulesh të prerë. Pastaj ta përqafoja dhe këto gjëra i bën në mënyrë të qëllimshme për të paraqitur atij. Ai nuk reagoi fare. E si shkove dhe Bledi për të provokuar Kristo? Jo, unë tani nuk do të shohim që... Po dhe duat që kuat e reagimin ati dhe a i nuk reagoj fare, Arjan. Po ku të vajti në mëndë reagimi Kristo së fa anë atë në atë moment? Të përqe u ndërhyrja e Bledi dhe a që tha u knaqe që ishte Bledi a i që ndërhyri dhe vajti u re tërqef në prërë. Vete papi ule, Marjan. Jo, më shumë, dakor, po më stua që e vre për të provokuar Kristo. E kësha me Arianin, jo me ju. Jo për të provokuar Kristo. Mirë, okej, do të shkojmë tek pjesa e tretë e takimit. Ta shohim edhe atë dhe ta komentojmë pas pak këtu. Gëzuar. Një gëzuar për njërën tonë të rejë edhe për vazhdimin tonë. Unë nuk pi alkoholë? Asun, po. Problemi që ndronë që po e mbarova gotën, nuk e di se qëfar të bëj? Po, përgjegjësia e këtu jam unë, kështu ishe e në duhet sigur. Da me qosh në shpi, sigur? Po, po, dhe të qoj dirit e këshpia. Edhe pa abuzuar, pa bërë asë një që rrugës. Nuk të besoj shumë, po hajde më. Duke mos ditur në gjyren të ndë të preferuar, kam zjedhur që të marrë disa lojet në ndryshëm të nda filash, e barda që karakterizon qiltërsin të nda, për pjesën e gjelozis. Sdoja të atërgoja dhe pak me parë, se sdoja të friksoja, por që jam gjeloz gëgja. Këtë stonë, darda e ka bishtin brafa. Gjyra rozë është për lismët e reja, e kuqa është për dashurin, që dështohet akoma më shumë në kalimin e kohës. Thank you. Ndërsa e roza është për pjesën e epshit që kam dhe tje. Qyqë? Për duke që është nga filimi i madhë, pa nga gjithë. Duat në tregosh imaginatën të ndë më të shfrenuar. Unë ti, duke fluturuar, rëndësi ka t'jemi në ajer të dy. Në ajer?
ajo ndjesia që e në ajer është ndjesi e bukur. Tënd filmi i preferuar është Dulet përgjithësi dashuroj, më pëlqen shumë. Është ky një fillim i mbar pak nga ana ime. Po, është fillim i mbar. Cila është arsyeja që paske ka shumë epsh ndaj meja? Shala jote. Nuk vesh më fustanet shkurta. Tani mund të them edhe në epshe sipër. Prapë te epshi ti. Re, çe ke rrezikshëm ti? I ke. Flokët i ke shumë bugra. Për çfarë? Po kështu edhe të drejta, edhe të mbledhura. Të pëlqejnë flokët e mia? Po. Mirë, unë mendoj që mas pëlqimit të flokëve, duhet të hash pak, se po flet më shumë se ç'duhet. Na duhet pak energji realisht. Kështu që hap prap. Se s'po mbledh më fort. Se nuk e di të ka kapur epshi dhe nuk përballosh. Hap prap. Më pëlqejnë flokët e tua kështu të drejta siç janë, por edhe të mbledhura. Nëse e ke më re, unë se kap kur në flokët. Unë jam mjeshtër i zanatit, kështu që kur të tim bledhë thonë, besoj që do të pëlqejë. A di ku është problemi? Teori, je, yeah. Shojnë praktika. Që përse e marrë një lidhje, duhet të jetë serioze. Je gatë për një lidhje serioze? Po, jam gati pa tjetër që po. Duhet bëj bebë. Mund t'i bëjmë dy bilës. Kjo është kushti i vetëm që ka. Bëm binyak? Me shumë punë që fa nuk realizohet sot, kështu që. Mirë, ty t'ka ngelur të vetëm të mbësh për vetëm. Pa tjetër që po. Ke rrugë të gjatë. Dhe nuk bëjmë shumë kolaj për vetëm. Edhe unë jam tip që nuk dashurohem shpejt. Shtë besok. U du pak ftoft. Ftoft ka qenë gjithë kohës, po ti je shumë hot edhe se ke ndjerë. Jo, tani e ndjerë, realisht. Gëzuar. Gëzuar, ana. Të gjithë njerëzit kanë nga një sekret. Më thuaj sekretin tënd më të madh. Ose thuaje, ose pije. Di, s'po vjen. Duhet ta pish atëherë se i vjen se s'do ta thuash. Okej, okay, nëse e pim në fund këtë, duhet të të put në faqe. Dukej sikur Kristo kishte nevojë vetëm për pak alkool dhe pastaj të lirohej edhe ta shijon sa vërtet takimin, a? Dhe temi që po, Bora. Ajo gota që piva me fund boni goxha punë. Sa dia ri ta puthi në faqe. Da kishte pirë që në fillim. Sa dia Arian e kisha dhënë që në fillim. Nuk e kuptoj o Kristo se shikoj që dakord ke ndrojtje këtu të kemi parë që i qenë dhe i eshtur. Gjatë kësaj periudhe që ka hyrë në emision, jetën takimin tënd të parë me një vajzë që t'i jep shumë mundësi. Për të bërë një takim, për të komunikuar të paktën sa më shumë, dhe je kaq i fjetur, kaq i humbur, kaq i përgjumur. E kuptoj që është ajo e kamerave, mbas kaq kohe tani, këtu jemi në një emision televiziv, dhe nëse ke ndrojtje nga kamerat, mos hajdeni jo djalë, pse vini këtu në këtë emision, kur keni ndrojtje nga kamerat, se keni bërë këtë një alibi, një justifikim, për të thënë çdo gjë, po kisha ndrojtje nga kamerat, kisha ndrojtje nga kamerat. Nuk do e pranoj më asë këtë si pretekst për të shpjeguar atë me fshësin tuaj, do më thënë aty në përtakime. Mos ajdini në emision, dihet që pse vini këtu, pse kërkoni të vini në këtë emision, kur dihet që ka takime, që bëhen me kamera, që diskutojnë, që komentojnë, që debatojnë, pse? Arjan, kur ti e kupton që si e një natyre e përshtatshme për këtë lloj gjëje. Jo, unë se s'po them që je as falco, as i shtirur, as po them që nuk e ke pëlqimi real, por... Jam tip që përshtatem, Arjan, por do më duhet pak kohë, edhe në qëfë se përshtatem, përshtatem goxha mirë. Kjo është e gjitha. Po nuk presim këtu kotë përshtate, është tani të... Shonkras... Atë ati që o e ke ose ke, një javë duhet përshtatja, Kristo, një javë, është një ju i blokuar. Ti i pari edhe goca që arinë gjykojnë edhe kritikojnë gjithmonë Kristin për takimin. Unë më duk takim shumë normal edhe kishte gjithë kohës komunikim. Një më kuptoj qëfar diferencë ka Kristi me takimet e tjera. Për shembull nga ne. Po, duhet se s'bën me bërë diçka që se të na përqeni, se kuptoj. Që të bëjmë? Se kuptoj? Që të bëjmë? Po qëfar do të bëjmë? Do t'i përqafoj, do t'i putin takim parë? Jo, se kuptoj se gjykojmë gjithë kohën. Komplimenta po të qaj janë dzirë të ana, se që a i nuk e do të mua, që kuriozitet ati nuk më lakë pik të shire, që më taftoj. Se nëse të shpër që, po është puna jote, a i e shu e ka mënyrën e ti të njohë, s'ko është problemi. Dakor, kesh shumë drejt, ali, problemi është në borë që kemi ne që të rrim të durojmë të një problemi është në borë që kemi ne që të rrim të durojmë të një takim kaj të mërzit shme. Kupton, a i ka mënyrën e ti, dhe ashtë të bëj. Por nuk është
folur. Adhe, por, për këtë gjithë që Kristi atë tip ka. Po, da, po tip pra, për këtë që ka atë tip dhe ky nuk është një sikim. Me anën nuk është edhe aq. Po këtë po themo me Vlan. Jo, me anën është shumë e lehtë. Por anën jo dhe aq e lehtë, sepse vetëm anën pse zgjedh o ti Mikela jam duke folur unë, se nuk na duhet edhe shumë se çfarë mendove. Anën nuk e kuptoj. Po. Po, ja, po desh ti flas, po desh ti flas. Nuk kuptoj anën që duke ditur edhe këtë natyrën e Kristos, duke parë edhe këtë, duke ditur edhe tipin e saj, Ana pse shkon dhe zgjedh Kristo në takim? Sepse ajo që më bën të dyshoj Ana është që ti na bën këto takime kështu dhe pastaj fokusin e ke diku tjetër që nuk e marr vesh se ku është dhe duhet ta zbulojmë që duhet nga pikëse. Po pikërisht ajo është ideja që do të turbullojmë edhe këtyre gjërave që tjetër gjë bën në ekranë para kamerave dhe tjetër gjë pastaj del dhe zbulohet. Jo, ekran, ka marrë për ti bëj gjërat në ekran, Arjan, të gjitha, nga A-ja deri te Z-ja, në rregull. E para, atëherë nëse ke arti bësh zgjidhje gjërat në ekran, nëse e zgjodha Kriston, e zgjodha sepse në backstage Kristo flet aq shumë sa si mbyllet goja. Ndërsa ky po ngec dhe nuk e di pse e ka këtë ndrojtjen dhe ja kam thënë disa herë. E dyta, unë kam pasur pëlqim për Kriston. Dhe është mashkull simpatik në fund të ditës. Edhe nuk kam se si mos kem tërheqje për Kriston. Asgjë, këtë gjë duhet ta bëje ti tek unë, po e bëj unë të ty, po ndrejmë rolet, ç'është problem? Dhe në moment që unë e zgjodha se pata një tërheqje. Dhe doja të shikoja ku do arrinte. Kristo me mua nuk arrita askund, Arjan. Mendoj që gjithë mund të kenë një dëshpërim. E ndër Ana, Ana po e ndoi tjetër. Jo, jo, sa vetë ti ditë, ta besoj ti dash, mos i beso se unë s'jam duhet të mbesosh. Ke këto taktika që del me një djalë çu për të bërë mirë kukur e pastaj ke synimin tak kput në një tjetër. Pa mirë sigurisht se ka Mikela me taktika, jo me Jurgen. Sa taktika ka? Unë kisha ja përgjigjë. Ana, me kaq sapo kuptoj nga këto që po flisje, deri në këtë moment ti e konsideron dështim këtë takim me Kriston? Nuk është takimi im që unë do doja të kisha me Kriston. Qof një përqafim, qof një gest, qof një kompliment, asgjë fare. Temi anët kanë mungu përqafimet edhe komplimentet në backstage. Jo, me shpirt i vogël nuk kam mungu, i kam pas kështu me tonelata. Ideja është që i doja nga ai. Po, se bën zgjedhjet kota dhe nuk zgjodha atje ku ti po i bie nga kina. Do t'i kem në takimin e radhës, mos u shqetëso. Vetëm ti mos më kim në radhës. Edhe unë mezi pres ta shofësh ti, akoma pa e bërja me sigurt që ti do të thonë po e bën me tendencë, ti dhe se unë. Absolutisht, për kokë të mamit, për kokë të mamit asgjë me tendencë. Po lëri betimet ana, zero. Ska lidhje të bësh betime tu nga momenti ti pa e bërë ta me tendencë. Ti ke bërë që ti pa e bërë. O Mikela, ajo që bën gjëra me tendencë, do të thotë tendenca ajo do të se ti e dashur e ke para shiqare se sa afrimitet un kam me Rionin vetë. Po ti bëre të thua që do jam shumë e sigurt me të bëj një shon për shati që duket ka nevojë për tallau më motor. Ti duhet me zit presë të shijosh takimin dhe jo presë të reagimin. Do ta shijoj, ti je sigurt. Po më pëlqen, po pëlqen reagimin. Ashtu si që dhe shijoj në backstage, do të pëlqej reagimet e mia. Kënaqem më shumë, okay. Sa në sigurt që nesër. Ok, duke që pashu tension mes dy vajzave, në është momenti tani për të shkëputur për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe në pjesën e tretë të programit do të ndalemi në një moment tjetër që do ju a shpjegoj vetëm pas pak. Ka lidhje edhe me të diskutimet që u bënë.